qa kujtësit, ka probleme që lidhen me kequshqyrien, me anemit, janë probleme të cilat në përgjithësi moshat më në rrisht si që janë fëmije dhe gratësat zëna, Ministria e Arsimit, Ministria e Punës dhe Shansëve për Abarta, Ministria Gjysis dhe Ushqimit, aty u diskutua dhe programi, memorandumi i mirë kuptimit dhe mirë tyre. Dhe që nga këtë moment, filloj puna për implantimin e këtij programi, ose më saktë për studimin e gjendjes aktuale në qakun e kuqit. Jam optimist për arsye sepse gjatë kësaj periudhe janë bërë shumë takime, është dalë për zona, ku janë bërë studime në popullat, duke kontaktuar drejt për drejt me popullatën, duke bërë ekzaminime laboratorike, sidomos për anemin, janë bërë takimet ndryshme mbi mendimet tona, ose më saktë propozimet tona që ky program të jetë sa më mirë. Ne mendojmë do të sjellë një përfitim në aspektin shëndetësor, por edhe në aspektin ekonomik gjithashtu. Në bazë të një studimi të normal, për një dollar të investuar në ndërhyrje për ushqyerjen, përfiton 4 dollarë. Ndërkohë që nëse qëndrojmë në gjendën aktuale, dëmi në financiar llogaritet në 0.1% të GDP-s. Është seminar i cili ka vlerat e tij, por ashtu sepse ka krijuar hapësira në bashkëpunim ndërsektorial. Ka krijuar hapësira e një mikuptimi ndaj aktorëve. I ka dhënë një dimension të ri, një formare të re, edhe të menduarit në kushtet lokale. Lokalisht njerëzit tani e kanë të qartë ku janë problemet lidhur me ushqyerjen në kategoritë ndryshme të popullatës dhe besoj që tani të gjithë janë të qartë ku duhet të ndërhyjnë për mbështetja situatë. Cilat kanë të bëjnë kryesisht me kryerjen e tre studimeve, dy studimet kryera nga Instituti Shëndetit Publik janë kanë të bëjnë me njohuritë, qëndrimet dhe aftësitë e personelit shëndetësor të kujdesit shëndetësor parësor, por njohuritë pra që kanë ata rreth ushqyerjes dhe rreth mënyrës parandalimit dhe trajtimit të anemisë. Ndërsa studimi i dytë ka të bëjë me marrjen e informacionit nga popullata në lidhje me ushqyerjen dhe ushqimin në popullat. Një aktivitet tjetër i rëndësishëm është përgatitja e moduleve trajnuese për personelin, pikërisht pasi u pa që nga këto studime doli që kishte nevojë personeli shëndetësor për marrjen e më shumë informacioni në drejtim të ushqyerjes së popullatës dhe të ushqimit, por një herë është edhe në drejtim të monitorimit të rritjes së fëmijës. Një herë është bërë dhe një analizë tjetër situate, e cila ka të bëjë me fortifikimin e miellit. Edhe kjo është një punë mjaft e rëndësishme që është bërë dhe sipas saj është parë pra që është shumë e rëndësishme pikërisht për shkak të mangësive të mikroelementeve në ushqyerjen e popullatës. Sfidat që ne si personel shëndetësor dhe si persona të involvuar në këtë projekt kemi për vitet e ardhshme do të ishin në përmirësimi i ushqyerjes së fëmijëve dhe i grave shtatzana, duke ndikuar kështu në uljen e sëmundshmërisë, në uljen e vdekshmërisë së këtyre fëmijëve dhe në përgjithësi pra në përmirësimin e objektivave të mijëvjeçarit. Bërja e gjithë këtyre aktiviteteve, realizimi i gjithë këtyre aktiviteteve do të ketë impute shumë pozitive në përgjithësi në sistemin shëndetësor, por njëherësh edhe mbi të gjitha në përmirësimin e gjendjes ushqyese të popullatës.